Dhe jemi sërish në këtë pjesë të dytë të ABC Live, drejt për së drejti në fokus do të kemi gripin e shpendëve. Menaxhimi i situatës, çfarë po ndodh me pularit, me vatrat ku është i përhapur gripi i shpendëve, me rrezikun për konsumatorin dhe gjithçka tjetër. Në këtë lidhje me Skype do të kem zëvendës ministren e bujqësisë, Zojën Ermira Gjeqi, e dashur përshëndes nga studio ABC Live, edhe pse u tha fillimisht që do të ishit prezant në studio, por për shkak të një problemi shëndetësor, do ta zhvillojmë këtë intervistë kështu virtualisht. Të përshëndes. Ju përshëndes edhe unë, faleminderit. Do diskutojmë shumë gjëra bashkë, ndërkohë duhet prezantojë Roni Telegrafin, ish zëvendës ministri i bujqësisë dhe ushqimit. Roni, përshëndetje dhe mirë se vjen gjithashtu. Përshëndetje, kënaqësi. Po e nis ndërkohë me zonjën Gjeqi për të pyetur pak për situatën e gripit të shpendëve. Në këtë moment që flasim, është gjithçka nën kontroll për pjesën e vatrave, izolimit, mos përhapjes më tej të gripit të shpendëve. Si mund ta lexojmë? Situata është në kontroll, po monitorohet, e gjithë trupa e veterinerëve zyrtar është në teren, me masa specifike, masat janë të identifikuara si rezultat i rasteve që kemi, ndryshe trajtohet vatrat, të cilat kanë dy reze kontrolli, rezen 3 km që është rezja që është afër vatrës dhe rezën 10 km që është zona e mbikëqyrjes, dhe ndryshe është protokolli i zonave të tjera ose gjithë fermave në Republikën e Shqipërisë. E rëndësishme është të themi që trupa e veterinerëve të shërbimit, 300 ca veterinerë janë në teren për të monitoruar dhe për të mos lejuar përhapjen apo parandalimin e përhapjes virusit të gripit të shpendëve. Aktualisht, numri i ngordhjeve ka vajtur diku te 589.000 shpendë të ngordhur, përfshirë në këtë janë edhe të stabilimentit të reja që ishin në rastet e para të identifikuara. Kemi 12 vatra në rang vëndi, vatra e fundit është vatra e Gjavzotaj, e cila doli në datën në 4 prill, dhe i kam një përhapje në disa qarqe në Shqipëri, si që është qarku i Tiranës i cili ka vetëm një vatër, kemi qarkun e Shkodrës për sëridatje me një vatër, Vlorën, Dibrën edhe Durrësin, gjithashtu edhe qarkun e Korçës. Po çfarë është bërë rekot e fundit? Ka një përhapje masive, ndoshta dhe a është shqetësuese situata tek shpendët e oborrit për banorët të cilët në zonat përreth, në fshatat përreth kanë shtëpitë tyre dhe kanë pularin ndoshta në një numër të më pak se sa pularit? Në fakt, nëse shikojmë në total vatra dhe fillojmë edhe analizojmë, mund të themi që përveç se pjesës dy komplekseve të pulave, pa përfshirë rean, dy komplekseve, dy pularive përveç që janë në zonën e Gjavzotaj, të rastet e tjera janë në ferma oborësh, përveç një rasti që kemë pas në Korçë, që ka pas edhe numrin më të madh fermerit të shpendëve të ngordhur, diku te 500. Rastet e tjera variojnë nga 20-15, përfshirë këtu dhe rastet e pelikanëve. Kemi 3 pelikanë në zonën e Prespës, kemi dhe një pelikan në lagunën e Karavastas i Vjat. Me qënë se më përmëndët pak për pjesën e zonës së Prespës, në studion ABC Live, për para se të konfirmoje prezenca e gripit të shpendve në vendin ton, ka qarkulluar informacioni se në liqenin e Prespës janë gjetur disa pelikan të ngordur atje, bëjë fjalë për në kufirin grek, autoritetet morën me njëherë mostrat, analizat në laborator dhe rezultoi që bëjë fjalë shkaku ka qënë gripi i shpendve. Ndërkohë u vunë në DNI dhe autoritetet e Maqedonisë Veriut dhe ato shqiptare. Çfarë masa shumorën nga pala jo, nga ana shqiptare, në atë periud kuru njoftua nga autoritetet greke se bëjë fjalë për grip shpendësh, dhe shie jo e largët koha kur do t'ishtë në qarkullim grip i shpendëve dhe në vendin tonë? Shumë korekt, është këshu si kurse edhe ju e përmëndët. Ne patëm një njoftim nga autoritetet për kace dhe nga shoqata e pelikanve që në zonën e Prespës në Greqi ishin gjetur 600 pelikan të ngordur dhe pas analizimit të tyre u njoftuam për prezencën e influencës aviare. Me njerë ne njoftuam trupa tona të inspektimit, drejtorin rajonale të autoritetit, komtar të veterinaris dhe mbrojtjes bimve
të Elbasanit, i drejtori i cili ndau si pas planit të punës të përsaktuar të gjithë trupën në teren, dhe gjatë inspektimeve u gjendë pelikani par i ngordur dhe në teritorin e Republikës e Shqipëris, i cili përkoj në të njëjtën kom me subjektin e parë që ne kishim me pranin e influenzës aviare në vënd. Do me thënë, masat e para para prake është monitorimi, inspektimi i zonës për të parë nëse ka shpend të ngordur dhe pasaj monitorimi i fermave. Ky lloj virusi, ashtu si kurse njëhet, është një lloj virusi që përhapet me nëpërmjet shpendëve të egër, qoftë edhe atyre migrator, jemi dhe në sezonin e pranverës, në të cilën shpendët fillojnë dhe migrojnë dhe kalojnë nga njëri vend në vendin tjetër, pra ka disa karakteristika specifike të situatës në të cilën ndodhemi, por për informacionin tuaj, por edhe të teleshikuesve, influenca aviare, prania e influencës aviare nuk është vetëm në Greqi edhe në Shqipëri, është dhe Maqedonia e Veriut, ka dhe vëndet të tjera në Evropë. Jo, e kemi thënë edhe më herët, që edhe në vëndet fshinje në Spajnë, Itali, në Gjermani, ka prezencë të gripit të shpendëve këtë periud. Madje edhe me Ronin, kur kemi qënë bashkë në studio disa ditë më përpara, e kemi cekur këtë pjesë. Po duhet thënë që në Shqipëri, nuk është se nuk kemi eksperiencë për pjesën e menaxhimit, paktën dhe njohurive, sepse gripi i shpendëve ka qenë prezente edhe vitet kaluara në vendin tonë, ndoshta edhe vitin e shkuar. T'ju pyes pak për çështjen që ngjalli shumë debate dhe nga ana mediatike, sepse në fillim, kur pati një informacione që qarkulloni në media, apo edhe të vetë kompanive, se bëj fjalë për tre pularinë në Durrës të cilat kishin ngordhje masive të këtyre shpendëve, u tha që nuk është konfirmuar nëse bëhet fjalë për gripin e shpendëve. Ministria e Bujqësisë, ndërkohë, mori 60 e pak kampione, mostra, për t'i analizuar në laborator, dhe doli në përfundimin se nuk bëhet fjalë për gripin e shpendëve, por për laringotrakeitin. Apo jo? Tani, besoj pas gjithë kësaj kohë, keni bërë një hetim, auditim të brëndshëm se çfarë ka ndodhur me këto rezultate analizash? Marzhi gabimi duhet ishte kaq i lartë, megjithëse u morën kaq shumë mostra, do me thënë, ku ka çeduar puna që u tha fillimisht për laringotrakeit? Sepse në këtë studio, kur kam pasur të ftuar ekspertë të fushës, veterinar apo njohës të mirë të kësaj fushë, kanë deklaruar se laringotrakeiti nuk shkakton ngordje kaq shumë masive dhe kanë qenë të bindur nga dënat se bëhet fjalë për grip shpendësh, gjë që nuk u konfirmua nga Ministria e Bujqësisë. Atëherë, nuk bëhet fjalë për gabim në analizat e bëra. Ne kemi pasur pas njoftimit, kemi marrë mostrat e para në dy subjektet, në një nuk janë marrë sepse nuk arritëm të gjenim gjë, kishte përfunduar e gjithë procedura nga vetë subjekti. Bëhet fjalë për kompaninë, subjektin e parë për kompaninë. Jo, me emrat e kompanive ndoshta mos po. Mostrat e marra fillimisht nga data 7 dhe deri në datën 17 të çuara në institutin, laboratorin e referencës, Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe veterinaris, analizat kanë nxjerr rezultatin e laringotrakeitit. Janë çuar, kërkesa ka qenë për t'u analizuar për laringotrakeit, pseudopes dhe influencën aviare. Këto rezultate kanë qëndruar deri në datën 17. Ne së fundmi kemi çuar dhe në laboratorin e referencës për TBS, për influenca aviare në Venecia, të njëjtat mostra, të njëjta analiza, për të parë rezultatin që do dalë në mënyrë për të vërtetuar nëse ka pas problematikë. A ka dalë rezultati në këto momente që flasim? Ka ardhur një pjesë e tyre e cila konfirmon të njëjtën përgjigje, ashtu si kurse dhe rezultatin që ka nxjerrë ISUV-i për laringotrakei. Unë dua të shtoj diçka lidhur me këtë çështje. Ekipi të Ministrisë së Bujqësisë i është bashkangjitur një trup ekspertësh të fushës, por edhe akademik nga Universiteti Bujqësor, të cilët edhe ne kur pyetëm në fillim, na thanë që teorikisht të dyja sëmundjet janë sëmundje respiratore që kanë nuk ndryshojnë shumë nga njëra tjetra. Problematika që ndronë në numrin e ngordjeve, ashtu si kurse e përmëndët ju. Laringotrakeitin nuk qonë në 100% gordje të tufës, ndërkoj që influenca aviare
qonë në 100% ngordje të tutur. Po pastaj çfarë ndodhi? Duke patur Zonja Gjici, si u konfirmua më pas gripi shpendëve? Morë të tjera mostra në të tjera pulari? Po. Këtë dua të sqaroj. Në momentin që shenjat klinike nga veterinerët u pan të cilat nuk ngjasonin me pjesën, me rezultatin e analizave, do me thënë duke pasur dyshime, duhet keni parasysh që analizat ne i kemi marrë her pasere dhe në përsëritje të tyre në mënyrë që të garantonim ose të siguroheshim që analizat duhet e ishin të sakta. Dhe janë marrë 124 mostra deri në datën 19. Janë përsëritur, janë marrë rat pas rade, duke respektuar gjurmueshmërinë, derisa arritëm të identifikonin prezencën e virusit e influencës aviare në subjektin e fundit. E kuptoj. Se kemi edhe për të përfshir pak në bisedë, se duket sikur e lam. Jo, s'ka problem. Roni, më shumë se kishim në bisedën me ministrën, po për zëvendës ministrën. Diçka të fundit lidhur me pjesën e analizave, këto janë gjëra që ndodhin prandaj dhe protokollet dhe procedurat e kanë që ti duhet të gjurmosh dhe duhet të marrësh her pas here analiza derisa të arrish në rezultatin e duhur. Unë do t'ju jap një shembull, shembullin e Covidit është diçka që ne e kemi ndeshur dhe e kemi parë të gjithë. Që ka pas raste që analiza e parë ka dalë negative, ndërkohë që e përsëritur me insistim, derisa të dalë në rezultatin pozitiv. Jo, e kuptoj, tash më herët, Roni Telegrafi ka qenë ish zëvendës ministër i bujqësisë. Zonja Gjeci, të lutem, nëse më dëgjon. Na kanë thënë që të dyja sëmundjet, Zonja Gjeci, kanë identifikuar dhe përgjigjet kanë qenë nga analiza, mund të ketë dhe mbi vendosje të tyre. Është diçka. Atëherë, te kjo pjesë dua të ndalemi pak, tek pjesa e analizave. Ron Telegrafi në periudhën kur ju keni qenë edhe ish zëvendës ministër i bujqësisë, ka pasur raste të tilla ku edhe pse janë ushtruar mostrat analizave, ka pasur një mbi vendosje të këtyre viruseve apo fakti që mund të ketë një gabim në daljen e këtyre rezultateve dhe si funksionon normalisht? Çohen edhe në laborator të tjerë, ndoshta të vendeve bashkimit evropian apo diçka tjetër për të konfirmuar dhe që t'jepet përgjigja në kohë në mënyrë që t'merren dhe masat në kohë? Tani, nëse ka pasur mbi vendosja apo jo, këtë e sqarojnë teknikët përkatës, sepse unë nuk jam specialist i fushës. Por, ka një mos përputhje. Tek cila pjesë? Tek pjesa që ministria njofton që janë gjetur të ngordua 200.000 pula. Dakor, dhe njofton që kemi gjetur laringotracheidin. Më pas gjen gripin. Tani, këto 200.000 pulat i ka ngordhur laringotracheidi apo virusi? Sepse nëse i ka ngordhur virusi, njoftimi është bërë me datë 17 që ka ngordhur 200.000 pula dhe kemi gjetur laringotracheidin. Është bërë në një njoftim, i datës 17. Ndërkohë që 17 mars. Mars. Ndërkohë që periudha e inkubimit të virusit tek shpendët është 21 ditë. Dakor, do më thonë, shpendi fillon dhe shfaq simptoma të sëmundjes 21 dit pasi është infektuar. Jo, brënda 21 dit është, po 21 dit pas. 21 dit pas. Tani, Zëvendës ministra tha, mostrat e para kemi filluar t'i marim nga data 7 deri në datë 17, mos gaboj. Nëse është gabim, në korrigjoni. Okej, në rregull. Po, nga data 7 deri në datë 17 ne kemi marr mostra kampione. Ndërkohë që me datë 17, ministria njofton që kemi 200.000 shpend të ngordhur. Tani, nëse këto shpend kanë ngordhur nga virusi, i bie që këto shpend të kenë qënë të infektuara 21 dit më parë. Pra, para 21 ditësh, ato janë infektuar dhe kanë qënë mbartës të virusit. Po, dhe si pas kësaj logike, rezultatet e analizave duhet kështë ndalë me gripë shpendës? Si pas kësaj logike, që ty të ngordhin 200.000 shpend, dhe po e marim të mirë qënë që kanë ngordhur nga gripi. Nëse zëvendës ministrja ka pretendime
të bazuara në të dhëna konkrete që e bëjnë të dyshojnë që mbase 100.000 kanë ngordhur nga laringotrake, hitit na thot. Por mes unë dyshoj, këto shpend kanë ngordhur nga virusi. Tani si ka mundësi që ti merë kampione nga data 7 deri me datë 17 dhe nuk gjen grip shpendës. Dhe gripin e shpendëve pastaj e gjen me shumicë mbas 3 ditësh me datë 20. Ministria del me një tjetër... Ka konfirmuar për gripin e shpendëve. Po, me një tjetër njoftim që thot u gjetë gripi shpendëve. Po, pra, e pyesim zonjën Gjeci në lidhje me këtë situatë që bëri një përmbledhje Roni. Roni, përshëndetje. Përshëndetje. Ne në fakt njoftimin e parë për ngordhje të shpendëve e kemi marrë ashtu sikur se edhe ju e përmendët, edhe unë e përmenda në datën 7. Dhe analizat e para në një subjekt. Dhe analizat e para me laringotracheiti përkasin ati subjekti. Kurse me daljen e ekipit në teren, një ekip të ngritur nga Ministria e Bujqësisë, në teren në subjektin e dytë, janë marrë mostrat të cilat fillimisht kanë dalë dhe në subjektin e dytë, kanë dalë me laringotracheit dhe pas përsëritjes dhe insistimit të përsëritjes e her pasershme, është konfirmuar prezenca e influencës aviare. Tani lidhur me... Po pse ka qenë nevoja për ta përsëritur, zonja zëvendës ministre, pse është dashur që ju ta përsërisni këtë? Domethënë, cila ka qenë arsyeja që juve ju ka bërë të dyshoni që këto rezultate duhen përsëritur? Pse? Kanë qenë vizitat e veterinerëve të një ekipi të ngritur miks nga ministria dhe shenjat klinike të identifikuara në stabiliment në datën 18, në datën 17 që ka qenë në teren grupi i përbashkët i Ministrisë së Bujqësisë. Tani, këtu diçka dua të shtoj Roni dhe për teleshikuesit edhe për gazetaren që unë e përbëta dhe thash. Të gjithë falimderit dhe takzoni, të gjitha analizat janë quar për konfirma, për të marrë rezultatin konfirmator në laboratorin e referencës në Venecia, i cili është laboratori influencës aviare, ju këtë e dini. Kur janë dërguar? Ka artë një pjesë, një përgjigje e këtyre analizave, e cila konfirmon rezultatin e nxjerr dhe nga laboratori i referencës ISU për prani të laringotracheitit. Dhe me një herë pasi e kemi diskutuar këtë çështje me ekspertët, gjithmonë është hipotetike, është teori që mund të kemi mbi vendosje të dy virusave. Por ende nuk mund të themi derisa të dalë përgjigja përfundimtare nga Venecia për... përfundimtare për rezultatin e analizave, nëse të gjithë analizat i kemi pas korrekt, apo jo. Zoja Gjeci, unë nuk jam ekspert, po çdo të thot mbi vendosje virusale, sepse unë këtu nuk e kuptoj, çdo të thot mbi vendosje virusale. Kemi vetëm një shkëputje, ndoshta rëndë për... Unë se kam dëgjuar këtë term në herë, mbi vendosje virusale, do më thonë që shpendi ka qënë i infektuar në të njëjtën kohë, a ka gjasa nga ana shkencore të ketë këto të dyja një shpend dhe laringotracheit dhe grip shpendësh? Tash gjasa ka të ketë edhe 4 viruse, po ajo shikohet. Po analizat si nxjerrin pastaj? Po tash si rregull analizat, më fal, ju do të thonë dikush që shkon. Nuk jemi ekspert të fushës, por... Po çdo të thotë mbi vendosje virusale? Ju e përmendët disa herë, mbi vendosje virusale, mbi vendosje virusale. Çfarë do të thotë mbi vendosje virusale? Atëherë, nëse plasim, ja do t'ja u shpjegoj me aq sa mundem, por pa i hyrë në detaje. Nëse keni parasysh që subjektet janë ndaja dhe shpendët janë të vendosura në disa kapanone. Dhe ka filluar vdekshmëria ose ngordhshmëria e shpendëve sipas kapanoneve dhe baterive. Analizat e marra fillimisht dhe shenjat kanë nxjerr për laringotracheit. Dhe nuk ka qenë, dhe këtë duat ju them, që nuk është i njëjti shpend dhe i njëjti shpend dhe i njëjti shpend. Është marrë shpendi, është analizuar, është marrë shpendi radhës, është analizuar, janë bërë 144 teste, analiza, më falni, për të treja llojet e smundjeve, sepse ishin dyshime dhe përgjigja, analizat laboratorike ndajnë
se i prezencën e kujtë së mundi e kemi. D'akord, po, zonja ministre, ka një problem logik, sepse ju informacionin për prani të gripit të shpendve në liçenin e Prespës e keni pasur minimumi që me datë 6. D'akord? Ndërkohë që ju keni marrë kampione deri me datë 17. Tash ju nuk e kuptoj, se d'akord, nëse gripi do binte një kështu rufe në qiell pastër, do thonim, ok, nuk kishim asnjë lloj indikacioni që ne të thelloheshim për të gjetur gripin, sepse s'kishim asnjë lloj indicie që mund të ketë grip. Po ju e keni pasur që në 6 mars, ndërkohë që drejtoresha e AKU-s thotë që ne kemi që në janar që kemi rritur monitorimin për gripin e shpendhe. Pra, nuk e kuptoj si ka mundësi që ju edhe jeni të ndërgjegjshëm që gripi shpendhe në rastin më të mirë është te dera dhe në rastin më të keq është në salonin e pritjes. Dhe juve gjeni vetëm laringotracheit, ju del mbi vendosje, po edhe është, po mbas edhe s'është, edhe pastaj e gjeni me datë 20. Ka një mospërputhje logjike që edhe nëse nuk je ekspert, e kupton që këtu diçka nuk shkon. Nuk e di a jeni dakord me mua, po unë kshu e gjykoj. Tani, unë fjallon për këtë ja u lë ekspertve të fushës, ja u lë shkencëtarve që të nxjerrë rezultatin, nuk marrë për sipër të... Po mi, një logik për gjithshme, ne mund ta përdorim se, do më thonë, me datë 6 ke të mbushet që qeni Prespës me grip, me shpend të gorë nga gripi... Roni të lutem mos më ndërprit qytetari, sepse dhe unë nuk të ndërpreva. Logika ime është kjo. Në momentin që ne, përse i quam ne analizat për rikonfirmim, për konfirmatore në Venecia? Kur i keni dërguar? Për të parë, nëse kemi qënë korekt apo jo. Mund t'a pyesë pa kur i keni dërguar? Zonja Gjesi, të lutem, vetëm për këtë detaj, kur i keni dërguar këto analiza në laboratorin në Venecia, të lutem? Këtë nuk e kam datën që t'ja u them eksakt, por në momentin që do vitë, media do njëhet. Pra, bëhet fjalë pas datës 17? Po pa tjetër. Besoj po. Dhe brënda sa kohë që ka ardhur përgjigja nga laboratori i Venecias? Shiko, dëgjo, unë këto pyetje nuk gjej një rjedhim logik ose një konkluzion logik ku duhet të dilni. Dhe unë po them, doni të thoni që është laboratori i Suvizit bëj analiza, i quam për i konfirmatore. Tani, ja është çështja logjike me çështjen e datave, kur ju veti keni bërë publike, ja nuk është logjike ndryshe, nuk e kuptoj. Nuk arri të kuptoj logjikën e gjës. Po se duke që kur ju s'kuptoni logikën tonë, ne logikën tuaj, po. Ka një qedim të Isuvit, ka një qedim, është i qartë fare, është i qartë që Isuvi merë 16 kampione dhe nuk gjen gripin, është e pa mundur. Në momentin që analiza do vinë konfirmatoret nga laboratori Venecias, do bëjmë publike dhe transparente, si kur se kemi bërë transparente... Po ju thatë që kanë ardhur dhe e kanë konfirmuar. Më falë, ju thatë më parë që përgjigjet kanë ardhur dhe e kanë konfirmuar laringotracheitin. Jo, nuk e thatë, oke. Eksaktësisht kështu. Në regull. Tash, janë quar regullisht një pjesë e tyre kanë ardhur, kanë mbritur, dhe konfirmojnë rezultatin e nxjerrë nga laboratori jonë i referencës. Por nuk kanë ardhur të gjitha në dijenim time deri më sot. Jo, oke, Zonja Gjesi, vetëm një sekondë, ju lutem. Vetëm një sekondë. Roni, ju pyes, si procedurë, si funksionon, brënda sa kohësh duhet kthej përgjigje laboratori Venecias? Sepse ka diçka këtu, nëse vonon te i masë e përgjigja, atër i bje që mos këtë reagim në kohë për të marrë masat, për të izoluar një vatër apo për hapjen e gripit të shpendhës. Ka një kohë sa kohë? Atër, të shpjegoj dy gjëra, si laringotracheit, si influenza aviare... Që është kur janë ndërguar, jo kur këthejmë përgjigje. Atër nuk e kap, zëvëndës ministra, këtë përgjigje se datën se kur janë ndërguar. Nuk ka ndo i ndryshim, ndryshimi ka në rezultatin që deli. Kështu që vonesa e përgjigjeve të Venecias, ne kemi marë masat, shpendët e ngordur janë të gëroposur. Kurdoj që të vi përgjigja e Venecias, nuk ka të bëj me monitorimin e situatës që ne bëjmë apo masat që ne marim. Nuk ka lidhje, masat janë marë që në momentin që ka shpend të ngordura, hynë me njërë protokolli.
fillon procesi i marjes së mostrave, i çuarja e tyre në laborator, kontrolli, vizita e shpendëve të tjerë, masa për të mos lejuar për hapjen e infeksionit tani, dhe shpendëve jo, tjerë, e, në gloposjen e tek pjesa e gloposjes, zonja Gjeci, sepse shpesherë ka pasur edhe diskutime në lidhje me mënyrën se si është zhvilluar ky proces i groposjes. Fillimisht ka patur zvarritje të këtij procesi sepse nuk është gjetur gjuha e përbashkët midis Ministrisë së Bujqësisë dhe Bashkisë për vendin se ku do të groposeshin këto shpend të ngordhur. E para, e dyta, ka pasur dhe denoncime nga shoqata konsumatorit për mbrojtjen e konsumatorit dhe prodhuesit vendor se njerëzit kanë qenë të konfuz në lidhje me transparencën që është bërë nga kompanitë për procesin e groposjes që ato i kanë bërë vetë shpendëve që kanë pasur në pularitë e tyre. Ju i keni monitoruar këtë proces dhe ka një proces verbal apo formular, dokumente zyrtare, mënyrën se si e kanë zhvilluar këto pulari private procesin e groposjes? Tani, unë nuk arrita ta kuptoj të gjitha atë, po do e them që ju thatë, por do e them se nuk është ashtu si kurse ju e përmëndut, por do e them si që është. Si që është si pas ju, se unë nuk thash nëse është e vërtet e gjithë kjo situatë, prandaj po ja u bëjë në formën e një pyetje. Më falni se nuk ju të gjoba? Nuk thash që është e vërtet kjo që po them unë, për sa kohë nuk kemi një vërtetim, ju mund thoni të vërtetën tuaj, nuk e di. Po prandaj ja u bëra në formën e një pyetje, që ka proces verbal në lidhje me këto kompani për mënyrën se si e kanë zhvilluar procesin e groposjes. Patjetër. Këtë doja thosha, që është e thjesht sepse institucionet shtetërore, përfshirë Ministrinë e Bujqësisë, kanë dokumentacion dhe kanë çdo gjë të protokolluar për të cilën media me sipas kërkesave nevojave që ka mund t'i bjet në dispozicion. Procedura është e tillë. Në momentin që ka pranit të shpendëve të ngordhur, menjëherë njoftohet nga veterineri zyrtar i Ministrisë së Bujqësisë, autoritetit kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në rastin ton, bashkit në të cilat evidentohet rasti. Ky është një bashkëpunim trepalësh. Është Ministria e Bujqësisë me Ministrinë e Mjedisit dhe të Kulturës dhe Bashkinë për Kace. Nuk është se nuk është gjetur gjua, por ka një protokoll dhe procedura të caktuara. Prandaj tash që nuk është ashtu sikurse ju e thatë. Po ne pam në media që ka qenë masive shpend të ngordhur, që nuk i gjende i pak të nga denoncimi i specialistëve të këtyre kompanive private dhe i krye veterinerve të këtyre kompanive që nuk gjenin vendin për t'i groposur këto shpend. Sepse nuk ishte zgjidhur kjo çështje në përmjet këtyre tre që ju sa po përmëndë, dy ministrive për Kace dhe Bashkisë të Durrësit në rastin konkret. I referohuni ndonjë rasti në fjalë sepse vendi është gjetur. Nuk, ne nuk kemi ndonjë popularitet në Durrës, ka qenë evonuar procesi i groposjes për shkak se nuk është gjetur vendi i përshtatshëm. Vendi i përshtatshëm është gjetur dhe groposja është bërë në vendin e përshtatshëm. Dakor, për dy kompani private që i kanë vetë groposur, çfarë procedure kanë ndjekur ato dhe a keni proces verbal? Tani ta shpjegojmë, do më lini ta shpjegoj gjithë... Po ju po shpjegoni diçka tjetër dhe jo këtë në lidhje me pyetje, po ju pyes konkretisht, a ka proces verbal për këto kompani private që i kanë groposur vetë shpendët? Dhe ja u thash në përgjigjen e parë që po ka. Ka. Kam një pyetje unë. Po, zonja Gjeci, kam një pyetje. Këto 200.000 shpendët që ju i keni njoftuar si të ngordhur me datën 17, ngordhën brënda një nate? Ne, jo, unë e thash nëse, po, s'ka probleme për sëri. Ne njoftimin e pare kemi pas në datën 7 për shpend të ngordur. Dhe shpendët nuk kanë ngordur brënda një nate. Ka pas nga informacioni që ka artë në teren dhe nga librat e kompanive, kanë edhe një kurb, edhe një është vrojtuar dhe është studuar dhe kurba e ngordjes, në bas të librave që kanë, jo, shpendët kanë ngordur gradualisht. Prandaj thamë, fillon njoftimi i parë në datën 7, deri në datën 19, që u vërtetua prania influencës aviare dhe vazhdo me ende sot.
Do me thënë, ju i referojni 200.000 në datën që ne kemi bërë raportimin e parë, ndërkohë që sot jemi te 589.000, që do të thotë vazhdojnë ngordin merit me më të vogla, sepse pjesën më të madhe të këtyre ngordjeve e kanë ngordjet e para, stabilimentet e parë, kurse pjesa tjetër janë shpendobori, është diku te 0,2% e gjithë shumës totale, 11 batrat e tjera. Kurse pjesa tjetër i përket batrës së Pra kanë ngordhur 200.000 shpend në vimësi, le të themi nga data 7, dhe gjatë kësaj kohë që këto shpend ngordhnin, ju nuk morët as edhe një lloj informacioni as nga veterinerët e firmave, as nga veterinerët shtetror, që këto shpend që po ngordhin, po shfaqin simptoma të gripit. Nuk e kuptova pyetjen, Romi. Pyetja është kjo. Këta 200.000 shpend që kanë filluar të ngordhin, le të themi nga data 7 deri me datën 17. Gjatë kësaj kohe, ju nuk patët as edhe një lloj indicie se simptomat e ngordhjes ngjajnë me ato të gripit të shpendve. Sepse ju me datë 17 keni dalë dhe keni thënë që nuk ka grip shpendësh. Pra, si shpjegohet kjo? Është era e tretë që po e them. Është era e tretë që po e them. Jo, është era parë, që unë ja u bëj këtë pyetje. Ja, po e them dhe do kujtohesh që është era e tretë. Po mi, atëherë do thush diçka tjetër ose? Atëherë, dyshimet ose analizat, kërkesa për të analizuar shpendët në ISUF, ka qënë për tre sëmundje. Ka qënë për pseudopestin, influencën aviare dhe laringotracheitin. Që do të thotë që ka pas dyshime, ashtu si kurse, thash, dy sëmundje që i shpjegojnë profesorët, mjekët veterinar, janë sëmundjet ngjashme, ndryshojnë në gjëra të vogla, unë nuk marë përsi për të hynë në detaje. Po, jo, kuptova, është e qartë. Por, ja të lutem, më lërta përfundoj që mos të detyrojmë të them që e kam thënë. Që do të thotë, ndajnë me njëra tjetërën dhe dalesat janë të vogla. Pra ndaj, dhe veterineri privat, dhe veterineri zyrtar, kam plotësuar dokumentacionin për quarjen e shpendve për analizim me dyshimin për tre sëmundje. Dhe ne i kemi thënë në të gjithë deklaratat për media, që janë analizuar të treja sëmundjet dhe kanë dalë negative për pseudopest dhe influencën aviare ose gripin e shpendve dhe pozitiv për laringotrakein. Ka qënë dyshimi, por nuk ka qënë rezultati analizave për gripin e shpendve. Pra ndaj ne kemi insistuar dhe kemi marrë demonstratë të tjera se këtë e njefe dhe protokolli Romi. Që do të thotë, nëse ti dyshon, por përgjigjen e ke, se jemi e njëta gjën, do të edhe me njërzit. Vazhdojnë analizon, se jemi edhe në mjëta dhe të shpendë dhe prespës i kapën me i hera, do që ishin me gripë. Me datë 6, ngordhin pelikanë në presë, në Greqi, me të parën e gjenë gripin e shpendëve. Këtu të ne, me gjithë se ka monitorim, me gjithë se ka dyshime të jashtë zakonshme, nuk dela i gripi i shpendve. E kërkojnë, po e ndjekin këmba këmbës gripin e shpendve në Shqipëri, nga data 6, deri me datë 20, ngordhin 300.000 pula, nuk e gjenë dot. Në presë, me ca pelikan, e marrën e gjenë me i herë. Okay, mund ndodhi. Një detaj tjetër, Roni, nga informacioni që duhet ta kishe marrë, që virusi i prespës nuk është i njëjtë me virusin e Shqipërisë. Nuk e di. Që do të thotë, po pra. Ka dy lloje, H5N1, H7N1, që është i njëjti. Më thonë, bëhet ka grip shpendësh, po mund të jetë tipi pak. Nën tipe virusash. Dgjoj, se jemi dhe në minutat e fundit. Zonja Gjeci, një pyetje. Ka informacion të fundit se bëhet fjalë për edhe në Shkodër, groposen 70 pula oborri. Prefektja Malinda Agoni ka deklaruar se për çdo rast dyshuar drejtoni tek veterineri. Është informacion zyrtar se bëhet fjalë për gripin e shpendëve edhe në Shkodër tashmë? Është një vatër e re Shkodra?
Shkodra ka disa vit që ka dal vatra në komunën Dajç të Shkodrës. Dhe si funksionon normalisht? Kur kemi shpend dobori të prekur me këtë grip? Zoja Gjeci, vetëm një sekond. Si funksionon? Marim vet, kontaktojmë me veterinerin e zonës, apo si funksionon? Ka një numër kontakti që është vënë dispozicion nga Ministri e Bujqësisë? Shumë faleminderit për pyetjen. Urdhëroj, Luta? Shumë faleminderit për pyetjen, është shumë e rëndësishme. Po. Veterinerët tanë janë në teren, unë thash është zona 3 km dhe 10 km dhe kontaktojnë me të gjithë fermat që janë rreth e qark në mënyrë të vazhdueshme, duke informuar masat që duhet marrin ferma në mënyrë që të izolojnë, mos lejojnë hyrjen e virusit në fermat e tyre, por edhe për kontrollin marrje mostrash në raste se ata kanë dyshime. Dhe një pjesë e këtyre vatrave janë identifikuar nga veterinerët tanë. Duke parë në teren dhe duke parë shenja klinike të shpendve dhe duke analizuar si që ka qënë në rasti patës e këshumë erat. Nga ana tjetër, ka një protokoll më vete për gjithë zonat e tjera, se ne nuk ndalojmë vetëm aty ku kemi vatrën, por kontrollojmë të gjithë fermat në Republikën e Shqipërisë. Të gjithë stabilimentet janë kontrolluara disa herë, 63 stabilimente. Dhe paralelisht me këtë çojmë dhe informacioni. Ne kemi dhe një numër jeshil që është 0800-3366 në të cilin ftojmë, sepse ky virus ose kjo situatë kërkon bashkëpunim të gjithë aktorëve që janë. Kërkon institucioni përgjegjës, Ministrinë e Bujqësisë që të jetë në krye të detyrës, por kërkon bashkëpunim me fermat dhe me të gjithë qytetarët në mënyrë që ne të informohemi. A duhet jeti gjithë komuniteti në bashkëpunim me këtë, ashtu sikur se shoqata e pelikanëve njoftoi të gjithë vendet që janë gjetur 600 pelikanë dhe paralelisht me ta ne morëm informacion edhe nga autoriteti kompetent i Greqisë lidhur me influencën aviare, kështu duhet të funksionojë edhe këtu. Informacioni duhet të ndahet në mënyrën më të mirë dhe më të shpejtë të mundshme për parandalimin e kësaj sëmundje. Zonja Gjeci, ju falenderoj shumë që ishit në këtë ndërhyrje në ABC Live për gjitha këto informacione dhe për këtë bisedë në lidhje me gripin e shpendeve. Ju përshëndesim nga studio. Besoj edhe Roni bashkangjitet me mua në përshëndetje, po ju urojmë punë të mbarë ndërkohë zëvendës ministres. Roni, diçka të fundit përpara se ta mbyllim. Cili është paradoksi më i madh që shen në gjithë të histori? Paradoksi më i madh është që ka 200.000 shpend ngordhur dhe nuk e gjejnë virusin. Tashmë është konfirmuar, po. Jo, po flasim për më herët, në paradoksi, po. Sepse zëvendës ministri a thotë që të gjithë duhet jemi alert edhe të bashkëpunojmë edhe shumë mirë ka, ashtu duhet jemi, por kur të çedon situash traumbajtës i kësaj themi ngrehine që është ministria, sepse e kanë pas informacioni ka qënë, domethënë vetë drejtoresha AKU-se ka pohuar që kemi qenë janar që kemi rritur monitorimin për gripin e shpendve. Domethënë është e njëjta gjë sikur ku diun 3 muaj ose 2 muaj pasi u përhap koronavirusi, edhe të kishte, domethënë të kishte edhe vdekje dhe mos gjej koronavirusi, çon ti ato kampionet edhe nuk ka koronavirus. E kuptoj. Domethënë është një absurditet në gjykimin tim shkencor, domthonë të marrësh 60 kampione, se hajde dhe mund të kishin marrë pak kampione, bilas, se vëndës minisë a tha që kishin bërë 140. 144. Domthonë, plus me një ndërgjegjësim të pranuar nga ministria, që ne e dinim që këtu brenda mund të ketë grip shpendësh, edhe mos ta gjesh gripin e shpendëve me 200.000 pulja të ngordhura, ky është absurditeti më i madh. Na u bë grip i shpendëve për t'u gjendur si gjilpëra në kasht, ndoshta. Roni Telegrafi, faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Rëndësishme është për publikun që e referuar dhe deklaratave zyrtare të Ministrisë të Bujqësisë se mund konsumoni vezë dhe mishin e pulës nëse këto mirë gatuhen ashtu siç gatuhen zakonisht, kështu që nuk përbën rrezik për konsumatorin dhe ky është një lajm shumë i mirë. Ndërkohë dashamirë, shkëputemi për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak, do ndalemi tek çështjet e zhvillimeve politike.